Ushtria pakistaneze ka dislokuar trupa në Islamabad, teksa mijëra protestues që po kërkojnë lirimin e ish kryeministrit Imran Khan, refuzuan që të anulojnë marshin e tyre në kryeqytet pas përplasjeve me forcat e sigurisë. Ushtria raportohet se ka pranuar urdhra më 26 nëntor që të qëllojë menjëherë pas vdekjes së të paktën 3 pjestarve të policisë gjatë një incidenti gjatë natës. 10 zyrtar policor u plagosën gjatë përleshjeve me protestuesit dhe disa nga ta kanë nëndime serioze. Forcat e sigurisë hodhën gaz lociellës dhe përdorën plumba gome ndaj protestuesve të Kanit, pasi mijëra qytetarë kaluan blokadat rrugore dhe marshuan rreth 150 km nga veri Perëndimi drejt Islamabadit, pavarësisht se autoritetet kanë vendosur orë policore dhe kanë ndaluar tubimet publike. Në Islamabad, ora policore është në fuqi nga 23 nëntori dhe shërbimet e internetit janë ndërprerë në mënyrë sporadike. Administrata e qytetit njoftoi javën e kaluar për një ndalesë 2 mujore për tubime publike, por autokolonat me mbështetësit e Kanit udhëtuan nga provinca veri perëndimore të vendosur që të hynin në qytet. Zyrtarët e sigurisë thanë se presin mes 9.000 deri në 11.000 protestues. Ndërkaq, partia e Kanit tha se numri i protestuesve do të jetë shumë më i lartë. Video të shpërndarë në rrjetet sociale shfaqen mbështetësit e Kanit duke mbajtur maska gazi dhe syze mbrojtëse. Ndërkohë, qeveria po zhvillon bisedime me partinë e tij për të shmangur dhunën e mëtejme sipas zyrtarëve. Kan, 72 vjeçar, ka qenë në burg për më shumë se një vit dhe përballet me më shumë se 150 raste penale. Megjithatë, ai gëzon popularitet të madh në mesin e pakistanezëve.